Përballë Gjeorgjisë, kombëtarja nuk kërkon vetëm kthesën në këtë edicion të Ligës së Kombeve, por edhe në përballjet direkte me rivalet nga Kaukazi. Në 14 ndeshje të luajtura ndërmjet Shqipërisë dhe Gjeorgjisë, peshorja anon nga rivalet që kanë fituar në 8 raste. 3 ndeshje janë mbyllur në barazim, ndërsa Shqipëria ka vetëm 3 fitore. Suksesi i fundit i kushezimve përballë Gjeorgjanëve është regjistruar në vitin 2005 në kualifikueset e Kupës së Botës. Praktikisht kombëtarja kërkon suksesin e parë pas 2 dekadave.